Ndruam disa qeveri, ndruam disa kuvende, por ne u qeverisëm nga hafije dhe nga spion. Bashkëpunëtor të sigurimit shtetit, por dhe agent të shërbimeve sekrete të vendeve fqinj, populli shqiptar, duhet të njohë se kush e drejton. Kur nuk do të ndodhë, bashkimi shqiptarve apo integrimi, nëse një shtet drejtohet nga hafije, nëse një shtet orientohet dhe drejtohet dhe qeveriset nga agent shërbimeve të huaja, a e dini që në 23 vite, Shqipëria dhe shqiptarët janë emruar dhe janë qeverisur nga ministra, apo deputet të cilët janë kërkuar nga Beogradi apo nga Afina. A e dini që dhe sot, në kuvendin e Shqipërisë, apo në qeverinë shqiptare, ka ministra që i ka kërkuar zyrtarisht, diplomacia greke dhe Afina, me insistimin e saj. Ligji i shkaluar ilustrimit ishte thjesht një mekanizm politik, ku një strukturë politike mund të shkarkonte gjyqtar, prokuror, policë dhe gjithçka. Për këtë arsye ne vimë me një model krejtësisht ndryshe, modeli gjerman, i cili përmban parametrat kushtetues të subjekteve të cilat duhet të jenë pjesë e ilustrimit dhe pastërtisë figurës. Të gjithë drejtuesit e institucioneve duhet të nënshtrohen pa diskutim transparencës dhe hapjes së dosjeve, rrugë ligjore. Së pari do kërkojmë bashkëpunimin me çdo deputet të çdo partie politike i cili ndjehet i pastër dhe jo peng i diktaturës brendshme partiake.